Edhe duhet pak, po duhet. Edhe çakshillë po jep krevizë. O miri, o miri. Durim. O jo, du, o miri. Durim, çdo lloj zot bëhet me kohë. Ja, dëgjoj. Durim, ja, dëgjoj, ta dëgjoj mirë. Dëgjoj një sekond. Flasim një historin time. Do të thamë, ju duket çudi. Kam pasur punën në Suedi, kisha me rrezikoja veten time. Erdha në Shqipëri, solla gocën se ishte shumë rrezik. Ika prap, e mora edhe njëri që doja, e futam punë, i lash punën time, kur në momenti që unë jam kthyer për të vajtur prap te puna ime, u silte ndryshe, njërë sap të telefonin, njërë më thoshte prit se po pi bira, unë prisja në të ftohtë në Suedi. E kupta? Nejse, u hap dera dhe më tha që shpia ishte e imja, puna imja. Më tha, o ti, o unë këtu, tha, po unë e kam djegur pasaportën. Sepse është bërë një rëmuj me pronarin e ma, se am dhejtej unë, zdoja që ti prisha puna ti. Edhe i ka vetë. E kupton? Një njeri që sakrifikova punën time, të ardhmen time, rezikoja prap kokën time, ja lash punën e ngritur të gjitha. Jo, ka përdojnë, jo. Nga dashuria ka bërë ajo. Dëgjoj mua, nga dashuria. Ka pasur pasaportën e djegur, qa bëra, unë mora valigjën, gjithë natën, ka marrë autobuzin, e kam iku për Gjermani. E shkon dhe... Që mos të kthesha në Shqipëri pa lek. O, ja. Vatmir, ka rezi mos të kërëndo. Edhe pse se i bëra të gjitha, e unë sot e kësaj ditë e flasë me nënën e vetë, me motrën e vetë, e biles kur kam qënë të TikTok-u aty, e shkruaj ti motra vetë. Kur u futën. Edhe pas, pas... Me kap në qafdet më shty... Jo, jo, gjoj se kohë, karakteri rovi. Nuk e boj tre herë. Vore të karakteri rovi. Nuk e boj tre herë. O, se bëja unë. Vore të karakteri rovi. O, ja, si e bëra unë, moj. E pash ishë në gjera ndryshe, bluzën ti me kështë e veshur një tjetër. E pash ishte... Ishte shumë ndryshe, nuk më dha mua ato afrimitet që unë i adhash ati. Unë i dash punën. Edhe për kokë të fëmive s'po të gjenjë. Ja, të ta mbaroj. Në momentin që unë e fash ashtu, mora valigje një ka unë. Po normal. E kupton? Po që dhe më fundë fundë, kuar një përsen? Mundet i vete unë një njeriu që unë sakrifikova brate, nuk mund t'i vete unë një njeriu për herë mrapa. E lash o vla, i ku pas taj ka, i kur na puna, bas 3-4 muajsh, ka vajtu në Filand. Në Filand kishtë rënë brenda, dhe merë një shoku vetë thot Filanin e këtë gjuar, se di thash, dalë bëj lidhjet. Mora, bëra telefonatën e a gjitha e lidha me familje, deri aty isha. Unë me familje në vetë klasë. Bravo. Dhe... Që të kryohet një kopje, gjërat bëhen dy, jo një. Edhe në momentin që ky rabë rënda, më basë sa muaj është, më merë në telefon e thotë që shko më falë se unë kam bërë gabim. Më falë se unë kam bërë gabim. Do me pasu gatin tim të bukur, a? Unë po të thami gjënë, për shatë modin zëtë. Për 3 vjetë, e so, godi 4 vjetë të kërës. Më besojnë që një herë, nuk i kam thonë, edhe më thote mu, që ndjenë ti për mu? Nuk tisha mi thonë që ndjej, se kisha frikë se gabosh, edhe që tesh,